thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk ndodh që të goditet muslimani me ndonjë lodhje, smuje, me breng, me piklim, me shqetësim, me dert, mande edhe ferra e cila i hyn në kom, e të mos ja ketë falë Allahu, e mëkatet e ti hadithin e transmeton Buhari dhe Muslimi, për Ebu Hurajra radiallahu anhu. A je musliman? A ki besim në Allahu? Çka do që ty të shqetëson, o musliman? Çka do që të shqetëson? Ta din se Allahu është të pastru. Çdo shqetësim që ta jep Allahu ta. E ki dert riskin, që shki me fitu. E ki dert edukimin e fëmijëve. E ki dert nderin e gruas, edhe të qikave tua. E ki nëj smuje, nëj sprov, nëj fukarallëk. Po dhe thera që të therën, me gjitha këto Allah të sprovën. Po dhe temperatura që të rogë, je i pastrum për gjunave. Edhe kjo është formë për pastrimin e mëkatit. Se thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vazhdon hadithin e transmeton Imam Muhamedi dhe Hakimin Mustadrekun e tij, dhe thot është sahih sipas kushteve të muslimit, vazhdon mu'mini dhe mu'minka, besimtari dhe besimtarja, që të sprovohet me bela, fatkeqësinë, trupin, pasunin dhe fëmijën e tij, derisa ta takojë Allahun e të mos ketë asnjë mëkat në trupin e tij. Allahi vazhdon me të sprovu deri sa të bënd të pastër pa gjunahe. Dhe ka njerë, subhanallah, jetojnë në bitok dhe janë gjenet le, jetojnë në bitok dhe janë të pastrum prej gjunahëve tyne, dhe këtë myshdën e ka dhonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe di o vëllah se sprovat janë sa është imani yt i fortë, qa që sprova jote e madhë. Kur e ka pyet sahabia, i thash ja Rasulullah, Sa'd ibn Abi Waqqas, do të pyta pejgamberin a.s. dhe i thash ja Rasulullah, kush sprovohet mas shumë ti prej njerëzve? Hadith e transmetot të Midhiu dhe Ibni Magje, dhe Sheikh Albani i tha, ka se në gjegjit të mirë, kush sprovohet mas shumë ti, tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tha pejgamber të Allah, mas shumë ti i sprova. Mas shumë ti, jo sprovu pejgamber. Nësë Allah e ty të sprovën e mu më sprovën në vlad, pejgamberin a.s. me ka sprovu me 6 fmi të ja marë të qenë gjallë, pre 7-ve 6 ja ka marë të qenë gjallë. Nëse je jetim, Muhammedit a.s. ja ka marë të dytë, babën, hala pa artë në dynja ja ka marë, nënën, moshën 6 vjeqare ja ka marë, e ja ka marë gjyshin me 9 vjeqë, e ja ka marë migjen, kudistartë, ma të afer që jenë për kujdesë. Jem jetim, Muhammed a.s. ma te pas e ti e së prëvu. Po më shajnë po pëllë jem, Muhammedin a.s. ma shumë e ka në shatë të vetën. O shah Jusufi a.s. o shah Ibrahimi a.s. o shah Nuhi a.s. o shah Muhammed a.s. jëmë dëtyru me lëmë vend banimin e tëne. Kush e ka bëtë vetë e ka në bëtë. Edhe ty edhe mu, nëse në bëndi kush prej tonëve më su hapit, se shejtani ka pasus në gjdo popull, edhe të Arab, edhe të Shqiptar, edhe vende tjera, shejtani ka pasus të vetë. Nuk është më nënësi qëfar gjuhë, fletë. Pasus të shejtonit, kime i gjithë kamos, vlajem i dashë. Prandaj, e kishën bëllëtyrën në Resulullah, sallallahu alaihi wasallam, sa ajë për të thëtë, ma të sprovum të jenë pejgamber. Mas nej, mas e ata që jenë mas të ofërt me dinin edhe ma ahlakin e pejgamberve. Sa ma e fort feja, sjellë e jote, sa ma e njashme me sjellë të pejgamberve, aqë sprova do t'i keshë ma të randa. Sa ma i dopt imani, sprovat ma të dopt. Sa ma i fort imani, sprovat më të forta, se ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu kur e do robin ibtalahu, e bën ibtila, e sprovon. Dhe kur të sprovon, ta din se Allahu po ta don ty të mirën, prandaj edhe Allahu Teala ta ka dërguar atë sprov të cilën e ke.